Katër kryetarë të komunave serbe në veri të Kosovës, Mitrovic e Veriut, Zveçan, Zubin, Potok dhe Lepo Savic. Ditë më parë kanë dhënë dorëheqje nga funksionet e tyre, duke kundërshtuar kështu vendimin e qeverisë së vendit për ngritjen e taksës doganore prej 100% për mallrat serbe. Por një veprim të tillë nuk e kanë bërë dhe kryetarët e komunave serbe në brenda vendit, ndonëse vinë nga subjekti njëjtë politik. Lista serbe me ato të Veriut, madje kreu i Mitrovicës së Veriut, Goran Rakic, i cili një herë është kryetari i listës serbe, ka deklaruar se komunat kosovare në veri nuk ekzistojnë më. Dy ditë pas vendimit për dorëheqje të katër kryetarëve serb, zyrtarët e qeverisë së Kosovës nuk janë deklaruar për media. Por deputetët e koalicionit qeverisës kanë thënë për zërin se kryetarët e komunave veriore po tentojnë të zbatojnë idetë serbisë për ndarje të Kosovës. Në anën tjetër, analistët politik vlerësojnë se lista serbe po luan lojë të dyfisht, pasi kryetarët e komunave që udhiqen nga serbët në jug të Ibrit nuk dhanë dorëheqje.